Të forcave Shqiponia në Vruzë Cenalie, për më tepër detaje do të kem gazetarin Xhemil Beharaj. Xhemil, jemi sërish të bashkë, cila është masa e sigurisë që mori gjykata? Atë të përshëndes përsëri nga gjykata e shkallës parë e rrethit gjyqësor të Fierit, vetëm pak minuta më parë ka përfunduar seansa për marrjen e masës së sigurisë ndaj autorit të vrasjes policit të uniformës blu të policisë së shtetit. Është marrë masa arrest me burg për Azgan Mërnicën. Një seancë gjyqësore kjo e cila ka nisur me 30 minuta vonesë, është paraqitur në gjykatën e shkallës parë të rrethit gjyqësor të Fierit, ndërkohë që gjyqtari i çështjes gjyqtare ka qenë Dajana Andrea, ndërsa prokurori i çështjes ka qenë Denis Hyka. Si avokat fillimisht është thirrur për të qenë avokat mbrojtës i autorit të ngjarjes Xhevain Morina, por nuk është paraqitur dhe e shtyr për disa minuta derisa është gjetur një avokat tjetër e cila ka qenë Arvenola Dore. Pasi ka nisur procesi gjyqësor, janë dëgjuar palët, trupi gjykues ka vendosur që autori i Azgan Mërnica, 23 vjeçari, i cili vrau 3 ditë më parë në Vrucë Cenalien i policisë së shtetit me repartin Shqiponia, me masë. Ai akuzohet për dy vepra penale, për vrasje të policit, vrasje të uniformës blu të policisë së shtetit, si dhe armë mbajtje paleje, ose mbajtje paleje të armëve dhe municionëve luftarake. Qartë. Në masa të forta sigurie ka nisur kjo seancë, ku kanë qenë dy furgon të Reneas, autori i dyshuar është paraqitur në gjykatë duke mbajtur antiplumb dhe mbi të ka patur një jelek, ndërkohë që në përfundim të seancës më njëherë është futur në automjetet e Reneas dhe është dërguar për në ambientet e drejtorisë policisë qarkut të Fierit dhe më pas për në qelit e burgut të sigurisë të lartë në Fier. Të paktën këto janë informacionet më të fundit që vijnë nga gjykata e shkallës parë e rrethit gjyqësor të Fierit. Mirë Xhemil, falenderoj për gjitha informacionet. Faleminderit juve. Ishim me Xhemil Beharaj, aty ku është dhënë dhe masa e sigurisë për Azgan Mërnicën, ndërkohë që ne do të vijmë me të tjera zhvillime tashmë nga politika. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, ka reaguar pasi vëllai i kryeministrit ka ripërsëritur kallëzimin e tij në SPAK, duke paditur Bardhin për kallëzim të rrem lidhur me deklaratën